Nga cikli bisedë me Valentinën kam shkëputur diçka. Valentina, ç'po bën? Hëmo i ti, prap fillove të më pyesësh, po më lë të meditoj o çup. Pa lëri meditime tani se ke kohë më vonë, po më trego ç'bëre sot. E kam detyrim ta bëj këtë gjë? Detyrim se ke më jo, po ti e di që unë jam shumë kurioze dhe nuk e heq dorë derisa ti të tregosh të flasësh. Aha, okay, e kuptova. E di që ti ke ngul, po gjithsesi po të them, sot shëtita nëpër qytet, i rash rrugëve për qark, filmova shtëpitë italiane, rrugët, sheshet e tjerë. Më pas piva një kafe tek parku i pishave te Eden Parku, aty ku ndjen vërtet një kontakt vërtet me natyrën, ku të shlodhet shpirti dhe kënaqesh me cicërimat e zogjve çamarok që këndojnë nëpër pishat e larta në park. Tani, zë të dish më tani, paha. Po tjetër, çfarë bëre? Tjetër, po këto bëra, u mora me videot për qytetin, sepse si të thash i kam pasion këto gjëra, më pëlqen të fotografoj, të filmoj, të flas, të eci në rrugët e qytetit tim, me që po më pyet, po të tregoj ca gjëra. Sa herë që eci në rrugët e qytetit tim, shoh përdite më shumë njerëz të rinj. Shumë kanë ikur në emigrim, të tjerë për studime, të shpërndarë në për vende të ndryshme, jeta ecën me kaq shpejtësi dhe njeriu përpiqet të ecë në ritmin e saj. Hera herës mendoj dhe futem në nostalgji. E shoh me keqardhje hijen e njerëzve jo vetëm të qytetit tim, po të gjitha qyteteve të Shqipërisë. Pra e shoh me keqardhje këtë lojike. Nuk ka rëndësi për çfarë ikin, rëndësi ka që ata ikin dhe i lënë shtëpitë bosh. I lënë prindrit vetëm dhe ndërsa andej punojnë për të vënë diçka më janë, jeta rrokulliset me shpejtësi. Fëmijët ikin, prindrit moshohen dhe ata nuk janë pranë tyre, sidomos në momentet që ata kanë nevojë më shumë për ta. Kjo më fut në mendime se jeta është kaq e shkurtër, saqë njeriu harrohet pas saj. Punon atje largë, siguron diçka ndej, një shtëpi e tjerë e tjerë, dhe këtu shtëpi dhe tokat mbeten bosh. Përse val? Kjo toka jon këtu, a nuk është e mirë? Shtëpi ndej, shtëpi këndej, pse nuk qëndrojnë këtu? Ti vën shpatullat punës, të punojnë tokën, e tjera si këto, e të qëndrojnë në vendin tonë. Habitem dhe njerëz i shqetësojnë për të fakt ku gjitha qytetet e vogla po braktisen nga njerëzit ashtu dal nga dal. Të gjithë dyndën Tiranë, Durrës, dhe këto shtëpit po i lën bosh. Po, pse shqetësohesh ti, Valentin? Ma bit pse shqetësohesh. Njerëzit e ke fundit janë të lirë. A janë të lirë të lëvizin, të ecin, të ikin, të vinë, të bëjnë çfarë duan me jetën dhe familjet e tyre. Ti ç'ke? Pse e vret mendjen kaq shumë për ta? Po shiko punët e tua, o njeri. Po normal, normal që unë punët e mia kam parë do shikoj. E di ti që qënke shumë interesante, unë nuk për i fusundët në punët e tjerve. Ah, po, me mendim e fluturoj ku dua, e kjo së shgabim. Pasaj, ta thash, është thjesht mendimim, e ti doje ta gjoj edhe unë ta thash. Mua më shqetson fakti që kemi këtë vend kaq të bukur, kaq të ëmbël, e duhet ta ndërtojmë të ardhmen këtu në këtë tokë. Fëmijët tanë duhet ta ndërtojnë të ardhmen në këtë tokë, sepse nuk ka si toka jote. Unë mendoj që nga do që ta ratisesh në thonjza, në kuptimin e mirë të fjalës, se më pëlqen ta them këtë fjalë ndonjëherë ratise, pra kudo që të shkosh, nuk ka si vendi yt dhe pik. Sepse, ndonjëherë kur reflekton, sy hyn asgjë në sy, për para prindërve të tu që të kanë sjellë në këtë jetë, fëmijëve të tu, familjes tënde, dhe ndjen atë lloj nostalgjie për shumë gjëra dhe njerëz i ndjen një lloj revolte të brendshme dhe thotë, po pse u bëm kështu vall? Dhe pa dashur, më lindin vargjet, s'ka si të mos jetë ndryshe. Përse u bëm kështu vall, të shpërndar gjithandej, në Greqi dhe Amerikë, alo, të shkemi, kur do herë, dil në Skype a Messenger, thuaj një fjalë dhe këtë herë, kur do visho shpirti mirë, të shikosh nënën e jabi. Ah, u lodho me këto ikje, duam njërës jo lajthitje, se vetëmia është e shkret të copton zemrën për jetë. Asnjëherë nuk mbaron ikja, dhe pse vitet kanë kaluar, ikin vine, ikin ngelen bit të përmaluar. E kështu më e kurioze, pa dashur ti më ngacmo dhe unis të flas. E kështu po e mbyllim këtë bisedë me këto vargje që të bëjnë pak të reflektosh. O jo, kaq shpejt Valentin. Pa dale se kam dhe disa pyetje tjera unë, nuk shpëton me kaq kollaj. O, unë e di që ti je interesante, po lëri pyetjet për ndonjë moment tjetër, boll për sot. D'akord, Valentin, shihemi herës tjetër.